Kongresi autoriteteve rajonale të Këshillit Evropës ka vendosur të tërheqë vëzhguesit vetëm pak ditë përpara zhvillimit të procesit të votimeve të 30 qershorit. Lajmi u konfirmua nga zyra e Këshillit Evropës në Tiranë, që i tha Radio Televizionit Tora se Kongresi do të përgatisë një njoftim të dytë me më shumë hollësi në lidhje me vendimin e marrë dhe hapat e mtejshëm që do të ndiqen. Një e-mail i qarkulluar më herët në media thekson se vendimi është marrë nga Kongresi autoriteteve rajonale e lokale të Këshillit Evropës për shkak të pasigurisë vazhdueshme në lidhje me organizimin e zgjedhjeve lokale në Shqipëri më 30 qershor dhe për shkak të rrezikeve të mundshme për sigurinë në disa zona të caktuara. Tërheqja e vëzhguesve vjen në kulmin e polarizimit të krizës politike në Shqipëri me opozitën jashtë parlamentit dhe qeverinë e vendosur për të zhvilluar votime, edhe pse në 31 bashki nga 61 Partia Socialiste garon me një kandidat. Në total janë 97 kandidat për kryetar bashkie, duke përfshirë 11 gra. Shqipëria u antarësua në Këshillin e Evropës më 13 korik 1995 si shteti 35. Me antarësimin, Shqipëria pranoi edhe detyrimet që vendosen për çdo vend antar. Këshilli i Evropës është një organizatë ndërkombëtare e cila ka si synim mbrojtjen e të drejtave të njeriut, të demokracisë dhe sundimit të ligjit në Evropë, e themeluar në vitin 1949 me 47 vende antare.